një forcë madhore, por që ne paguam një tarif ndaj ministrisë, por jo gjithë ujin e marrim nga dy liçenet akumuluese. Ne marrim ujë edhe nga sistemi i Bërlepencit, që paguam një tarif për importin e këtij uji. Do të ne blejmë ujin e patrajtuar nga ndërmarrja i Bërlepencit, dhe nëse në këtë ndërmarrje reflektohet ose ngritën tarifat, detyrimisht edhe te ne me automatizëm duhet të ngritën sepse është rritë çmimi i ujit që blehet nga ana jonë për ta trajtuar. Pastaj pjesa e energjisë elektrike për ju dhe gjithë shikuesit tuaj, ne paguajmë jashtëzakonisht shumë energji elektrike, paguajmë nga 2.3 deri në 2.5 milion euro në vit vetëm për energji elektrike, që është një kost të jashtëzakonisht lartë. Për shumë konsumator ne pompojmë të njëjtin ujë deri në 5 herë, jo vetëm një herë, por disa herë, do të thotë për shkak të konfiguracionit të terenit të Prishtinës dhe të zonës së ndërshërbimit. Pastaj janë kemikalet, elementet kimike, të cilat për fat keq shumica vijnë nga importi e që ka mësuar një ngritje jashtëzakonisht të lartë të çmimeve, qoftë klori, qoftë alumin sulfati ose elemente të tilla kimike që përdoren në trajtim të ujit për pije. Janë rritë çmimet e materialeve me të cilat ne rehabilitojmë rrjetat dhe investojmë në investimet tona kapitale, kështu që gjithë këto ngritje detyrimisht dërgojnë të një ngritje çmimit të ujit, jo pse ne dëshirojmë ta ngrisim çmimin, por me qëllim që kompania në botë të ndryshme është me patjetër që të bëhet diçka në këtë drejtim, ani pse autoriteti rregullator vazhdon të insistojë që çmimet i mbajnë sa më ulët dhe të mbajnë ato që janë aktualisht. E qartë, zotri Gjafa, përmendet edhe më herët se keni diskutuar rreth cilësisë së ujit, e na tregoni tani më detajisht se si qëndron cilësia e ujit në vendin tonë. Për fat të mirë, përqendrimi i madh i profesionistëve në sektorin e ujit, duke u lidhë edhe me Institutin e Shëndetit Publik që bën monitorimin ekstern, ka bërë që ne si shtet të renditemi jashtëzakonisht lart nga aspekti i cilësisë të ujit, dhe nëse marrim një nga faktorët me cilët Kosova do duhet ishte në PE, mund të them lirisht, sepse kjo ishte konkluza e punëtorisë të sotme, që me cilësinë e ujit për pije ne do duhet ishim në Evropë, sepse rezultatet tregojnë, po flasim gjithmonë nga Instituti i Shëndetit Publik, jo rezultatet që bëjmë ne në laboratorët tona, rezulton që është 99.3 deri në 99.5 në përputhshmëri me standardet ose me direktivën evropiane për ujin e pijes për konsum njerëzor. Kjo është e mira më e madhe që konsumatorët tanë ujë të sigurt për pije nga sistemet tona, po flasim në nivel vendi, jo vetëm në zonën që ne shërbim si qytet Prishtina. Andaj ky mund të shërbejë si mesazh që konsumatorët tanë le ta pinë ujin nga robineta lirisht, sepse uji është 100% i sigurt, është më i sigurt se uji që blihet dhe ambalazhohet në bërshiqe, dhe kursimet që mund t'i bëjnë nga kjo pjesë duke mos blerë ujin e ambalazhuar, mund të përballojnë pa asnjë problem edhe çfarë do ngritje të çmimit që mund të ketë në tarifën e ujit, e lërë më që po flasë në një cent ose dy. E qartë, tani, zotri Gjafa, nëse ndërlidhim problemet me energji elektrike që janë shfaqur dhe të gjithë jemi të vedishëm se ato asete, faktikisht ajo industri është amortizuar. Tani, a rezikojnë që impiantet e trajtimit të ujit për pije të amortizohen dhe në të ardhmen të shfaqen problemet të tila? Absolutisht po, shumë e drejtë pyetja që bët.